هب هب يا أصحاب فلقد فتح الله الباب. Po largohet prej fejas shumë. Kush po shkollohet me ato shumë, po e pranon Islamin gjashtë, dhe gjashtë dalimi mes neve dhe popujve me gjithë. Te na sa ma i shkolluar i jonë, po ja za emnin sprish pun fare se kjo ndodhin prezencë, edhe a i nuk në mshmorë, a i ngritet me fejnë dhe ngritës kemi fejnë, Recep Qosja, akademiku i jonë ma i shua, Masi hangër bukë një vendrejës e Ramazan bon i iftar në Naudin, kejti ngrejtë në durë, veçajtë si ngrejti me bon një doa. Kjo nuk kanë në qmim, unë nuk e në nëshmëj fare, po kam dëshirëm që një njëri për jato mërnin edhe për qmim për jato mërnin, për e vlerësojmë që për jato mërnin, jo për e që vlerësojmë, për jato mërnin për me rritë, për me ngritë, ama kemi vërrejtje tonë se o njëri jonë, o ti që ke pëcu, deri sa e bon akademik, shumë ke gabu, kur ti me ndonë, se tash në qmima për ti durë me nrejt doa me po buk, doa buke me bo, a shoj e i garoti, ministri pun me prejshme dhe diplomacije franceze, ashtë me edhim sa shumë për i shkullum, se ti, a i jo që i nrejt durë me bo doa, po sirtarisht pranën islamin, e me shkruun punime shkencore, për një të fejnë më dashur, edhe lejmëron, para kejt opinionit botnor, se kam fatin e zi që shumë ditë huma që ku kërti e tështi. Pra, jo që po, mësorën një are për gjithmonë, lironën në kompleksi, i qona me të zi ju kanë thonë popullin, qazër në biko, së përgëzot me forë për ato se për e politizojt, në përdoj qishbe, që së përdoj, qishbe, ku, ku që të ku, ku, edhe për qosë në, Kuku, që është do një apajnë i do? Jo, jo, mësë japanë kuku, le kuku, po hasë ke heke kukën për i qape, e studio, heke kukën për i qape, e mëso, heke kukën për qape, e bëdo akademik, bo kur të hajsh bukën e Allahut nga i durë, edhe thuj, Elhamdulillah, illemi hadana me hadha. Elhamdulillah. Alhamdulillah.